Hej shqipja, ku jam këtu video 3, jena këtu me një super aksion gëtarje. Në një nga streamat që kena bërë kick, kena vjedh një bank në gëtar roleplay. Ama kësa ere me që me ikë policisë, kena bërë barikatë, do më thoni kena dalë kundë për t'i vrapë policat. Në qëfë se do një me pa dhe më shumë, këshu bëni like edhe subscribe edhe follow në kick që me pa aty streamat. Shkojmë edhe shqipin e dejnë fund. Sa përqindje edhe Ok, marrë unë qëfë se e vjedh? Banka, ku jeni? Gjysma të dhe një shtja. Ty edhe raidit majni gjysmat. Me që jeni na këshu si gengat bashkum për momentin. Deal. Vazhdo. O, A, pësa rrugë ta marrë nëse bëmut. Plak. E, jenë dorë në time. Ose dorë dhe njëri të shumë mirë. Për në mund. Ja ta shash. Okej, okay, hajde, nëse bëmut. Ja të pëjtë gjyna 2-3 herë. Qëtësi. Qa pistolete është kjo, vla. Rejt, a din vazhdimin e planit? Jo. Do bëjmë i gjiro, do shkëm në këshu, që që atë, të lesteri. Barikat. Të lesteri janë në fund në pozicionet njëra për barikat. Po lesteri në mysi në burë, po mund të kështë... Jo, mrejna, ne do futemi mrejna, tjerë të njash për në aprit, nga mra... Po ja, nuk leo. Flejot. Ja, ose me në aprit mrejna gjithë, ose... Ok, dhe racë. Dhe bëm 2 orë për janë kotë. Kotë e kene. Flejot, më dak. Që pës flejot, dhe kam në mërë pozicionet njëra, pozicion... Jo normal. Sleo të burse të quët si ku ka ardhë nga jashtë rasit. Aha, parlesht. E, për nuk e dina to bura ki qenë tja jo, se s'kanë si me e vërtë tu. Sa veta i një që një të prita tje? Tre. Njoni është e koshat, njoni është e koshat, njoni në qati, tjetëri është me një qati tjetër. Sleo të zama, nuk leo të burë. Më mirë futu një mrejna, për qa listerin në prasë në direkt, për në prasë në direkt. Jo, i kam vjetë o trap. Me të parë, What? Një mëra po, me të parë. Po, s'hapët a jo me shku me bë pick-upën e gjë? Po, më delë mua. Ja, e është tria. A tje si për nga afër plajët është tërin. Me shku është i kule gjatë, më fut me në kule dhe me në prit në fund farë. Me bë atje barikadën. E, vënoj një pakë të tuna, sot arrinë. Mirë, godoj, kumëse si do të. Qasun, për shëndetje. E, vënoj një qiko da kësi jemi shumë largë vendit. Po morën vesh, bëllë folë. Tu jena të bëj i vjedhje, po ju si jeni të ardhë, vla, ta vrasim më zinjë, që ti bëjmë? Jo, ne jena hëmë barikati, o stage në se vrajmë. Po qa da e bëjmë pra, da vrasim? Pas ka dajë shënëci jetë akti për ju. Po jo, nëse doni jo me ik, atëherë doni me nalëshu pengën, për në të ishë s'jullo e me ik. Jo, pengën nuk lëshot. Vendose pikën. E promir, atëherë s'moni me ik. Po da rrim këtu, vajlesh, sa t'vina 2-3 një si kjerë. Se kena me nëzitim, pa ha. Mu e frikshme. Se politika atë qelsa të burgut. Po përte tu vendodhje ima. Mos gjuni mërë burë, se dhe e gjenë ato të anime. Po pra, se del dhe një aty të harta. Budalli. Kush ishte ai trashi që e bëni të bërë? No. Leo. Normal. Ke marrë thirje që kanë gjujtë e military base, ja? Jo. Si? Ke marrë thirje që kanë gjujtë e military base, ja? Po, ato mund gjujnë edhe këtu mrapa, po s'u. Ustar janë ato, të punë kanë me gjujt. Hajde një të shkall, hajde ne. Ato pasaj ustar janë. Këte erdhën ata këtu. Ata erdhën? Jo, po dolën radio, bur, ha mut kotë, Leo. Ua, bos, bre, maje vetë. Që i shumë e kësi qënë. Jo, zi, morën vesh jemi ne. Ure, di dhe betë barikata, e kuptan. Ku është të janë, te kalim i lirë? Po, që vazhdo e dobu, vatë, no spice? Edhe jo, pi. Dhe no taste, fare taste, fare, zero. Te kalimet janë, kushtet janë, te kalimet lirë, no spikes, no fit edhe no taste. Emvi, shkët e fordi, emvi. Kushtet e ju janë pranohen, pengu dalë ka qeja. Pastroja të ruhe. Nga cila anë dalë e pengu? Hajde, pengu dalë ka ona ti e djas. Dile pengu. Jum nga mrapa. Hajde. Këtë në e pastron rrugë. Ka ona jote e djas, dobro. Ka ona jote e djas. Veç pak. Shilën po. Oh, daj, shkuz. Veç pak, jam... Një sekund. Lja me vëzit që donë. Rej. Nëse ki i problem. Ua, filloj muzik! What the fuck? Ka filloj muzik në vesh! Me vuna unë. Qa kjerë? Hajt, hajt gëzuar! Supi, quna, supi. Dil me dur t'lart, dil me dur t'lart, okej. Okej. Mune me vrapo me dur t'lart? Po, munësh.
Prapa, edhe puna pa, da, do të cako ta fu si qëmi të nërë. Shpej, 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 Gjitu kështu, se ngjitesh më shpejt. Po që me kohë. Që me shu të tërdi. O, rrit, ju hip një lartë gjitha, bla. Të hip një lartë. Ju hip një sa më lartë, juve. Në siper farë. Po, po. Ju hip një me gjama, siper. Ne dërim i katë më. Oke. Ku i një të kjo dira të rëshin? Jo, siper farë, bla, janë 10 katë. I na farë. Po, po, këta, këta në sina për nërë shpejt. Po presim i katë poshtë. Po, janë një Jena një ose dy katër më poshtë. Oke. Po gjuni ju aty olla kur ta vron ato, jo me i lën me ardhë sipër. Jo, nuk kam. E, kur t'ngjoni hapa, Leo, Clef dili nga ashtënësori direkt. E, vështë ta dini, kam me më t'lotho, se kam lu gjithë më me Leo. E, janë gjoni. A keni... Një me laj me Leo, jo? A kam më nërë? A ke më sipër? A, jo, jo, më sipër, ose, jo këtu. Shifë, shifë me zë, shifë ajdin me zë ku ta fërën. Ushore, idiot, se jena këtu a fërteje. Jo, asëm, aty jemi ne, asëm. Okej. Ati, okej. Për ti hedhim këto karikët. Apo vina ta sipër? Apo vina ta sipër? Se di, ndoshta ka një këtu marrë suatin. Më pëse ma qove karikën anima. Një bro, këtë një të shumë e qëtë. Po suati, suati, qarë më shpa. Suati ka atë shotgunin që kemë mund të gengu. Oho, ato pasën për të atë shkune. Po gjunë. Po e më fora. Edhe më fora edhe SMG këta, antiplume. Aha, që kam full fare. Daniela, ka antiplume vete? Ka mund, po së vini të cipër, mos e kina blokuru këmë karike. Edhe rrim me SMG, jo me pistolet. O, në hodhën ty, më shok. U, ka nërë suati, rëp. Të erdo ty, më shok. Unë se shok ty, më shok. Së erdo këtu, Daniel Palla. Shkurri ati, tjo son, kurri ati, para. Unë se shok ty, ku iku ty, më kjev, iku ty, se në në shesore. Për s'ka gjë, unë se shok, se kam grafika, kësho. Pu shok, mërë burë, se do të njëjnë, në budala. Shështu gjuj, dolla. Se pëse që ka rati. Policia, burë. Wow, what the fuck? Që ka njërë të dëk? Në të gjithë për RPG e qa? Jo, nuk është RPG, jo, është bom. I dhjën ratësën. Opa! O, i dhjën jetën. Ja, që una ikën për lesh, ishte e kënjësi që një ofa. Kushe e në tomën të ratë, sa buzun. Ishte e kënjësi që një ofa. Fokara, fokara. Që una e du bashkojnë atë gjithë të qunës, kena që mi bërë. Jo, jo, është amra, jo. Varfun. Daniel, ku i? Kam fri, kam fri. Kam fri, kozama, më rrë. A, bërë së bomë, bërësh, nuk e nëjë gjemë madhe. Maksimumi do vdesësh. Sa policia në sonë? Si s'mora shotgun mërë mu thafshin të durën. Qa në ullë, jo, dhe? Erdhen? Po. Shpërthehu, ka laha shiron që ma dy qërë, shumë qëtësi. Përshka bandash, përshka bandash. Së është ta qëtësi, jo, dhe? Vdicëm. Mos ta të bëjë, thërë. Mos folni. Nash! Nooo, pjekëm. Kam unë. Kam frikë! Be shurën se në rrejtë. Policia ku jeni mërë besprema. Qaj dhe. Në rëpë shpje pas ka nartë legjenat lartë. Më shkërë të desë da njëri të shi. O, plepi! Dhe ja razën të vdisni. Kina? Kanë vdek gjithë. Kanë vdek gjithë dhe policia. O Kleva, as ke vdek akoma? O Kleva, ke vdek o shak. Kanë vdek o dhe. A dërqa mu. Ti ka mu ci, më burë! What the fuck. Vëtëm rrët. Mos dilë aty ku ishëm, vëtëm rrët aty ku je dhe e ke vitu. A, kodak se më ka këllë tërë mu, jë mu! Shika le kët. Mo, ka Danieli le. Maçum trafik. Joniku. Tumbo zemra bam bam ata. Son se beset ke ngel mo bur.
Vedem că ești bistalețe. Java de într-o revis. 5 minutes later. What the? Ha? Ce-a drept ce-o teleportu tipi? Ame, ai e mie. S-a 8000 ping Kiev la what the fuck? U teleportu! I pash maje në kapele, s'po sa një dollin 2 veta plët trup. Hajde, hajde. Po hiri këtë dhifësha interneti, internet katuni, fuck off. Ja ke dhi ratë, një ke pjët. Dhifësha interneti. Hajde, hajde. U teleportu tipi. Po qalesh burgo dak pa lidhje, gjithë këtë aksion në fund glitch. O koleg. Po dhe isha koleg. E kam liderin e kësajt. Qa mutin o dha pa lidhje, dhifësha pingun. Vetë shtys do t'a jep. A kena i arm që mune t'me mblëndu mu? Po, normal, me qesh aty me qa t'i vrava shok. A si shok si kam rrëtej. Njonin po, atë bistaleci. Afrikanin, qa e vatsa është. Vatsa pas ke. Para shut mu se ke. Ko atëm për qep. Dekart. Vini se me gëja se nëse pistoli... Me sa di u marë i lukta, pëse është për dheju? Nuk e ti që... Po krobar i pse, vla? Me krobar mu dhe shme më ronë. Është arme ftohtë ose radiat konfiskohet. Po radio ja pse merr edhe radio ta fus mbytha ça? Edhe parashutja. Ja parashuta, ça do bëj parashut, është tollën baca vlla. Okej, okay, majs tash. S'kam vend. Kolega, ka dikush vend me marr një parashut nga? Jo, jo nuk ka asnjëni. Koleg. A ka dikush vend me i marr? Jan zon koleg, vaje lë. Jo, më the lutë që pata bëjmë bëjmë sikur ma ke marr. Ah, dhe falim derit. Po vje kolega i mësë mërës. Ta dhe i fshak këtë. Sa dhe me kënë nga njështi derit tek... Dhjeta, njim dhe i. Ha ha, pa lidhi, avla. Pa ka vdek pa lidhi. Vdek shas si jam nuk me pranoj. Po të vdek është ga jo... Pa lidhi, avla. Pa lidhi. E, teknikisht jam i papaj shumë mund. Shumë mi papaj shumë, ja shumë. Kur gjo s'kom po? Gjo, bankën e vidhe Danieli. Tjerti i vrau pjesë tjetër ekipit, unë s'kam rast një, s'kam vjetë bank, vë shkam lejt aty. Vlaj, vlaj. Arm pali e kam pas, atër për nëj. Ke marrë pjesë me këto dhe ke vrau kolegët tim. Ka... Je bashkë pëntore dhe tjerë. Ja, unë falë, zdi gjë, shefi ju i tha që s'kam vrau njeri, këshu që qatë të shefi. Unë jam shefi. A, vërët është. Unë jam shefi, jam 3 drugs. Pje palë. E sa vjeç je ti bërë që jemi ne? Unë, 21. Je 21 vjetë dhe të me vrëm për njëtë qështë. Mo, 54 del për i burë. Qa thu? E, po më latë një setup gaming me në burë, rrëj gjithë jetën, se kam problem. Koleg, koleg, tjetër. Leo, pro, që të bëkëmi të më moshi petlën? Aja, unë kësha zemën. Aja, unë kësha zemën. Okej, GG. Leje, vare lërë, si hajë zemë. Qo të nëllë dhe? Që të të vdekaj? Hë? What? Qa për ndodhë dhe? Dhe dhe fësha shogën. Ska vdek? Po të nërmallë është të lëjkë. A, vdek, oke. Hasa mirë, alë dhe. Ama, epsi, jam mori makinën të shë. Ka që më gjunë, what the fuck? Në që menë. Si do një gjallaj, what the fuck? Kolek. Qo moti Leo, do kjo është magji, kjo po magji se kuptoj. Êshtë idiot, po se vërë. A mund t'a di si leshin ka dal gjallaj nga kula? Nuk e kam i den se si ka dal gjallë, po e kam i den se si t'i kinë burg. Hajde pak t'u t'ani e zot një, hajde t'i eqë për angët se... Mikek, shiko. Kua rejdi, kua rejdi. Spata, what the fuck, okej. Në regull t'i ka meshë. Hapet e një tash, bollë, hap. A, do me dalë. Hapet e hajda. Pa. Hyga ne ju! E, me hile. Qa, o da, kua, tash mjep computer gaming, kua computer gaming këtu? Computer gaming, ja, oke. Po qa, kjo, a krevate që u këtë atak? Kjo pet bireku. Po i mëson. E si su pos do të dhijem tu në shusa poshë që e ka, what the fuck? Po i pak në... ID një tate që tëmë. Hajde se s'keni shumë për për keni me shkru në database. Timi Ellison McGregory Albanians leader
Jo, jo, sem lider, ma, ma, ma kan bo me, ma... Okej, që kanë... Nuk jam, o, dak, nuk jam, ma kan bo këshu me t'fut, men, kan, ju kan haku sistemin. S'jam, jam i pa pun, jam pa buk. Son, lek... Son McGregory është Albania's leader. Jo, jo, m'ka, n'gjo, n'gjo, jam thjesht një babë që po mënon punoj për fëmijët e mi, se jam pa buks. O, sa po n'gjoj, sa po n'gjoj. E, tëm n'gjo, i ke 70.000 dolar job. Sa, re? O, e, ndë, ja, m'gre, pa i 60.000 ka total, o, vla. Dit janë shumë për lajme. O, vla, ti nuk ja i me lajme. E, ja, m'gre, ndër, e, ja, m'gre. N'gjo mu, polic, ti esh polic i mirë, ti a futi 100.000 ati sa e mëriton. Okej, akuzat e tuja janë terrorizm. Terrorizm, a vash o vëtë mbone isistin mu. Isistin, gang leader, gang leader. Po gang leader, ne e na këshu, kartel, jo terrorista. Ja, Albanians. A mbërë si për fëmijët e mija bona gjithë këtë. Ka janë pa bukë që kretët. Ajde, do t'aja pak gjobën t'lutëm, sëpse... Ajde. Gjoba juaj nuk është shumë lek. Okej, okay, nice. S'kam lek për të shumë. Shumë mirë, është vetëm 70.000 dolar. 70.000? Unë 25.000 kam dotat. Eci vetë, do t'i pëllic. Ta një duhet me nojë, pas që ka bëjë këtë gjo. Po, për pra ne e bënda këtë gjo, për lek. E, për lek që vjetën të banka, mund t'i morin pakën? Po, po, dojë marrës. Tjetër, dojë që tjetër. Dojë që tjetër. Dojë në 1.000.000 tjera shtes, nuk dishtë të keq. Po, okej, okej. Jasit, sa dalë shabur nga ty do t'i lej, 71 vjetë. O që ka dalë shpirti ati, a sa mirë të bo. Koleg, mos se proces... Milo derën, se ke hap. Mos se procesor... Kanë ka peng, Ellison McGregor nuk ka procesor. Qa ka ky më burë? Kush ka peng, o vla? Mos se procesor, kam thonë në bost, kam thonë që për fëmijët e mi e për gjithë këtë. Jeme... Mos, aaa! Ej! Ej! Vini blet masonit, po e një... Yes! Ha, legend. Ta, kam thonë në... O, qak, o, më shkom, s'ka me të bost bilje këtë herë, si... U shamër burë ti! U zbona gjohën, në jam i pafajshën. Se bona unë të përimi. Shkluta kështë e mbezdisët. Qëtësi e burë. Qa bonemi? Me them ati dhe burë, ati që të bërti dhe burë. Kush? Koleg, si është mos i bëhë zbëjtje shumë. Faleminderit. Boj, boj, se është uni mirë. Ndërum, ka ndodhë një kështë këptim mes kolegve. Mes kolegve? Që ka ndodhë, dhe unë bëhë? Një kolegë ka në shumë. Një fare me policin. Një gëmë veç pak, një gëmë. Që ka ndodhë? A e i sigur të amarë se që ka? Prop, Leo! Nuk të tuj pëse ka peng me t'liru. Sa t'miri i kam vit, tja o harë zemrën. Janë shumë koqe, po prap edhe qënë atë gjith me gengu, që se mu me jetë një milion të liroj të li. Qare, një milion! O, do shosh mburë gjithët mje... O, bo, s'pull do dalë pra zë prapa hrovi që shok të kanë ka peng. Po pra, po vetë se ato shok të tu janë down. Janë pak, veçanë. Jo, down, në tokë, se i vranë policia im. O, zot, saj, saj, e disha dha që janë invalid, dhe pata shpresa në të. Se je, bro? Po, një milion o burë janë shumë, për zot, një milion kam total. I të kanë se për marrë në telefon. Pa ma... Shëndeti policia shtetet. Liruj direkt e listo me Gregor, liruj direkt. A, nuk është shëndeti policia shtetet. Lef, ta e kësha zemrë! O, ti, bal. Sa, e më rrëndë, sigur, unë menova të bëm shok bashkë. E qela, për shëndeti policia shtetet. Për shëndeti policia shtetet. Përshëndetje policia shtetit. O Klev, o koqe! Nuk flet. O zot, sa trash i ka këtë shok. O Klev, këto marrin telefon pas flasin. O Klev lupa, fol! Shtetje. Përshëndetje policia. Përshëndetje. Elison me Gregory edhe Reed Masoni, shpejt mi silni legjon. Okej, mos e bëllni telefonin. Koleg, këto përkërkojnë Elison me Gregory edhe... Okej, shpejt edhe se vrava pengun, shpejt. Dhe kë? Dhe Reed Masoni, se vrasin pengun legjon. Reed Masoni, gando. Po. Sa pengi keni? Sa pengi keni? Një peng kanë kolegë, nuk munen me marrë dy. Një peng. Po, në tek peng kanë.
Atëher vetëm një person mund ta merrni, veç Elisonin, tjetër s'mund merrni, apo bë. Shpejtër. Okej, shpejt. Merrni tjetër. Shpejt Elison me Gregor. Okej, Elisonin thot. Hajde një koleg me mua. Dakord, vim tani. Shpejt se bravo. Tani vim op. Shpejt se bravo po themër. A morë vesh, tani vim. Vret njëri. Hajde pra. Shpejt pra. Shky idiot tash. Nis të protejo da këtë edusion vend, normal që do bët me nervaj. Në legion, koleg, në legion tha e kam. Pra tipi, është që mil të goja. Mirëse erdhëm botën ti ime, unë i duroj ditë për ditë. Në së fat. E, a di që është më e buka, kësë është me keqë, i ka dhe më keqë se ky. Në së fat. Qa do vidim pra bankën e? Mos e zë rrugën, mos e zë rrugën. Po ai ka futu i dhiu racën. Po çito janë ato të trasën telefon, ato të jepë. Ja po jepë. Po rrok lep. Okej, do shpëtar. Nalo, nalo, nalo. Se ju e keni Chelsea në zemrës. Po më gjyra dhe mu, që am le këtu? What the fuck, e blokëm më kosh me turina është rrugën. Ja t'esht duke nejtë. Me të kësin. Ku e kanë polici, në po më shok polici. Ku e kanë pengu në tjetër e ta? Ku pengu? E, është normali që së shofën... Kolegu të ujtë? Së është normali, po... Ka dole, kolega jo. Ka dole? Ta shte... Pengu, del ka kolega jon, ka... En, fërre pengu nga ty unë jollë që e Elisoni krej. Pse është një kosh për turina është para derës? Zri! Kalla, një mdo nga buka la. Bo, është mirë, bla! Kontrollo pengu. Në është u hongre. Hec, hec, ti ka dole, hec, ti ka dole. Hecni, hecni. Gani, që du... Ha? Qushio? Dhe pudu men. Ripa të sigurimit? As një, jas. Oso bo mod, please. Zdi se qa mod t'i kini bo, po bro vishë. Na, e dhin ratën. Hapu, hapu, hapu! Opa. Kjene shtrejt. Boli, o kje boli! Un kam para shoot, un mënë me këty për në i vejni. Në më qepni, në më qepni. Opa, hik, që arriven! Nuk e të në... Oj... Vazhdo drejt, vazhdo drejt! Ja, pas. Kam si. Pajc. Nalu këtu, nalu këtu, nalu. Nalu këtu, zemë, zemë. Po s'kemi i hiko, dakti, e vështë të bo makinën mod. Olio, olio, pëse t'na fut nujo, zemë, na hiz mëve... Më më venos t'i pikën. Po të ura pra, mune me këtë një prej urës. Do ujka. Po shkoj të pika. A lehot mu hedhë shu? Mos, polici. Nalu zëti. Pa, kam Jack Derdje. Na. Picha. Lash, na. Nalu. Hajde koleg. Lash na. O zot kë ka kap, o zot sa mbojt qefi. O sa mbojt qefi, o koleg të dua. Prejt mu së gëtë, hajtë zë spjerë, hajtë. E, të kujtoj që të thash që i kam shok të... I të trash? E, po, kjo është arsje pëse më kam rëkab. Nuk e di, o koleg. E kem... Ju them, kam parashut, qa bon më hedhin nui. Super, bre. Sa të trash?
Desha me cun nga ura pash autostradën aty, kisha vjet makin tjetër. Desa të bëshin rrugëm, se më kishin ka për 20 vjet. Po shko ko që më hendë në det. A kene gjo me vete, apo? A i ka apet ato dy tjert, apo e bëna mutun? Jo, e bëna mutun. Po ka li që shkune, dhe si vëtë mund gjekni? Si mutin? Tu të trenuaj mu më gjetet ato jo, ma shpigo pak. Ja Dax, ka shans. Po ata i këtë në ju këtë e kana, që më bo? A vre, pse brëm hodhët në detja u dhifësha detin? Qa dreqin? Po të fuck? U diqen edhe polisën qa? Qa o bosa, a e një mirë? Kër të polisë shumë, vla. I ka plas koka. Sa mirë jo, bu. Që s'plas e vetë? Sa këtë i pëgjishë dhe e vetë? 11. Kam nevoj për spitali e mërgjan. A ki... A ja lëgjek më nëjë? Më gjithë do të medikament që kjeti, vetëm që është spitali. Oke. E kom një ofertë për ty. Me qurë të një urë, me te e krongët edhe ti dush me këtë i poshtë. Ose jo, steki, pranga ti dush me këtë si poshtë. Po tash im ka marru para... O? O? E? Oke, oke, në regull e kam parashutën. Në regull, ja. E, parashutën? Në qota jo ura poshtë edhe jena në regull. Prita marru parashutën. Jo, jo, e, a vetë dhe, o mut. Na, na, na. Po se paske. Se kam, në regull, jena. Se kam parashutën, që që në qota ura dhe vrasë vetën. Jam ma marra hatë për vras vetëm. Oshli. Osht. Ej, largo. Ej, largo. Durdat. Hajde, ma jep sonin, ma jep i lisonin, ma jep i lisonin. Hajde, ma jep i lisonin. Aj, pari drejto varën, beq, hajde. Jo, jo, le, këtë drejt, ti drejto varën. Le, drejto jamur një pari. Po si jam të qumë përk, qaj jo është kumë. Sra gjëm, qëm, le, mos më ndjekni. Cheater. What the fuck? Kush është o vlau tash? Ky është terrorista vla jon! Qa po vlau? Ti qa po do sot qati? Zdi qa muti po do të gjonat mod që di që mbot ka nalë.